Kryeministri Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić në forumin e paqes në kryeqytetin francez me ftesë të presidentit Emmanuel Macron u pa si mundësi që dy lidere të uleshin në një tryes. Por presidenti serb Vučić duket se i zbeu shpresat për një takim të mundshëm, duke thënë se nuk beson që diçka e tillë do të ndodhë. Vučić theksoi se nuk beson që asociacioni komune me shumicë serbe do të krijohet përsa kohë Kurti të jetë në pushtet. Ai shtoi se është e rëndësishme që Beogradi të ruajë paqen dhe jetën e serbëve në Kosovë. Nuk besoi se do të ketë ndonjë përparim serioz, sidomos deri në formimin e asociacionit, ndërsa Kurti është në pushtet në Prishtinë. Le të vendosim gjërat plotësisht qartë dhe pastër, ashtu siç janë, ka theksuar presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Dhe për folur për takimin e Kurtit me president Macron, këtë forumin e paqes që mbahet në Paris, kam kënaqësi të kem ekspert e marrëdhënieve ndërkombëtare, zotin Lutero Arifi. Në përgjithësi, zot Arifi, kënaqësi të kem në këtë bisedë në Euronews Albania. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Faleminderit, kënaqësia është jona. Ndalim pak tek takimi i Albin Kurtit me Emmanuel Macron, më pas dhe tek kjo deklaratë e Vučić. Po, takimi i zotit Kurti me zotit Macron është një takim në nivel shtetror, edhe pse forumi është jo formal, por si do të qoftë ceremonia e protokollit ka qenë, domethënë, i niveleve të marrëdhënieve ndërkombëtare se si pritën shtetet, dhe do të kuptuar që zoti Macron e ka respektuar protokollin dhe e ka respektuar shtetet të gjitha, edhe në këtë rast edhe shtetin e Kosovës. Pavarësisht nga ajo që ka është thënë në Tiranë, zoti Macron prapë është, do të mos harrojmë, është një pushtetës që i respekton ligjet e veta. Dhe kështu që pritja që ka ndodhur ndaj Kosovës është për respekt të veçantë, sepse duke ditur se në çfarë faze po kalon në Kosova, duke ditur që ende jemi nën sankcionet e Bashkimit Evropian dhe kjo është një gjë pozitive. Por tek ajo pritshmëria për një takim mes Kurtit dhe Vučić në Paris, shpresat e shuara nga ana e Vučić? Po, është vërtet që është tash është vetëm është dhënë nëpër media si lajm që mund të ketë një takim mes dy krerëve të shteteve, por ajo nuk është konfirmuar asnjëherë nga pala franceze, por si do të shoh me siguri ka pasur diçka në tentativë, por presidenti serb për shkak që ai s'ka çka të thotë dhe s'ka çka të bëj, sepse në far formë varet edhe nga ai se a do të zbatohet marrveshja në tërësi, dhe ai në far mënyrë e ka bërë me qëllim publikisht që mos ketë takim që mos të pyetet për marrveshjen. Pra është një taktikë e tij që është zgjedhur që mos të ballafaqohet me faktet. E kuptoj, por dalim pak zotë Arifi tek deklarata e ambasadorit amerikan Ovenier. Pse sipas jush është kaq e domosdoshme që ai të saksonte, ta theksonte, ta nënvizonte atë që nuk do kishte kompetenca kushtetuese asociacionin? Pse ishte kaq e domosdoshme për të thënë nga ana ti? Absolutisht, kjo ka qenë e para, zot harruar, kjo ka qenë goditje pikërisht për zotin Kurti, sepse zoti Kurti, nëse jeni si gazetar dhe besoj i përcjellni të gjitha ngjarjet që kanë ndodhur që nga 99-ta, shprehjet e tij, sidomos kjo e fundit, ka dhënë shumë kushtime, ai ka thënë që asociacioni ka vdekur. Pra që 3 vite zoti Kurti e thot një të çështje dhe në fund e pranon asociacionin. Dhe mirë, po në popull apo te pjesa më e madhe politike dhe intelektuale është ende në më dyshe se çka nuk kupton në të vërtetë asociacioni. Nuk është çështje pse ka pranuar, apo unë jam i bindur që do të ketë edhe ndryshime kushtetuese, sepse ne në 124 Republikës së Kosovës për funksionalizimin e veçeverisës lokale, neni një, thot vetëm komunat janë ato që kanë gëzojnë të drejtë të veçeverisës. Pra, një farë mënyre, ky neni 124 duhet ose të ndryshohet ose të plotësohet. Por kjo nuk ka rëndësi, sa rëndësishme është mesazhi i ambasadorit që të gjithëve t'i tregoj që ai është një asociacion i cili nuk bie ndesh kinse me kushtetutën, por vetëm për t'i treguar edhe qeverisje, edhe qeverisë që duhet të bëhet sa më shpejt. Pra, mesazhi mes rreshtave ka qenë që të formohet sa më shpejt. Dhe në shkrimi është i dëshirueshëm, por nuk është i nevojshëm. Edhe këtu e ka potencuar streshtave, dhe kështu që tash i bie bara gjithë qeverisë si do ta interpretoj asociacionin para se të ai formohet dhe të dërgohet për interpretim në gjykatën kushtetuese. Unë mendoj që porosia e tij është e qartë, që Kosova e ka marrë këtë obligim dhe duhet ta zbatoj edhe nëse ka nevojë që të ndryshohet diçka, sepse nëse ndryshohet, atëherë në fakt nuk i bie që është në kundërshtim me kushtetutën. E kuptoj, por duke ndalur në fakt te kjo loja në thojse, nëse mund ta quajmë për marrëveshje fjalë, që Kurti thotë unë jam dakord, Vučić thotë nuk jam dakord. Duke sigur nga gjithë kjo, del Kurti më fituar se është i gatshëm të afirmon si këtë marrëveshje dhe Vučić refuzon. Pra, Kurti po fiton pikë në sytë ndërkombëtarëve.
Esakt, në reformë Zoti Kurti u shtreguar më pragmatik. Kjo është ajo që i ka munguar Zotit Kurti që nga ardhja e tij në pushtet, pragmatizmi. Dhe më në fund e ka kuptuar që me botën perëndimore nuk mund të fitosh nëse nuk e zhvillon në pragmatizmin real, pra në kuptimin e asaj që çka mund të bëjë Kosova dhe çka dëshiron. Zoti Kurti është një patriot, që gjithë ne. Pra dëshira kemi shumë, por sa mund të realizojmë është çështje krejt tjetër. Zoti Kurti këtë e ka kuptuar më në fund, mirë po me një pasojë shumë të madhe. Kosova është ende në sanksione, tash Komisioni Evropian edhe sikur të ka vendosur formimin e asociacionit për largimin e sanksioneve. Kjo është një dobësi, një humbje e madhe, por si do të qoftë në teren ka përparësi, mirë po, Pse është humbje krimi asociacionit? Po, kemi humbur kohë shumë. A, shumbje kohë, nuk është humbje për Kosovën krimi asociacionit? Jo, janë dy nivele, e para humbje kohë, sepse nuk kemi konsenzus nacional, dhe e dyta është, nuk është probleme që po bëhet, po çka po fitojmë. Pra ne ende nuk e dim në këmbim të asociacionit ku do tjetë Kosova, sepse më herët asnjë kryeminist pse nuk e ka bërë këtë, ka qenë marrëveshja ligjërisht e obligueshme, pra njohja reciproke. Dhe këtë Serbia nuk e bëri dhe ne nuk e dim a do të kemi njohje nga 5 vendet e BE-s, kjo pikë pyetje shumë e madhe, dhe ende nuk e dim a do të mund të bëhemi antar të NATO-s për shkak të problemeve ligjore që kemi. Këto janë pikë pyetje të cilat themelimi i asociacionit është dashur që të ketë në këmbim çka. Këtë nuk e dim, këtë po besoj vetëm Zoti Kurti mund ta di, po i cili nuk po e shpalos atë pakon që po thotë që është premtu, dhe tash mbaret, gjithmonë asociacioni për mua nuk do të kishte kuptim edhe nëse formohet, nëse do ta kishim njohën ligjërisht obligueshme, sepse nëse nuk e kemi këtë dhe nuk e kemi njohën nga 5 vendet e BE-s, ky asociacion do ta merrë një frym, pra një frym të fuqishme politike që çështja e Kosovës nuk është e mbyllur. Dhe kjo vetëm do ta zgjat mandej problemin brenda Kosovës dhe mund vetëm të ndikojë në mos zhvillimin e Kosovës në një plan afatgjat. Por opozita si ka qenë qasja e opozitës këto kohë përveç interpelancës që e kemi ndjekur një javë më parë, kjo javë si ka qenë nga ana e aksionit opozitar kundër Albin Kurtit? Opozita vetëm ka qenë kundër sepse ka pasur një interpelancë është e vërtet, por pa përmbajtje. Pra askush nuk e ka ditur se çka ka dhe çka u shkruar në atë draft statut. Kjo ka qenë ndoshta problemi më i madh, edhe pse Zoti Kurti ka thënë që transparent nuk i kanë lejuar partnerën ndërkombëtar, por nëse rikthehemi vetëm pak në kohë, Zoti Kurti ka thënë që çdo marrëveshje që nuk publikohet është e dëm të popullit. Pra Zoti Kurti vetëm po i shkruan parimet e ndërkombëtarët i kërkuan mos e publiko, dhe Kurti i thot opozitës edhe kryeministrave të tjerë të njëjtën gjë, por ka thënë diçka tjetër. Prandaj duhet përndaj politikanët edhe në Shqipëri në Kosovë, du të kenë kujdes se çka flasin në publik, kur janë në opozitë dhe kur janë në opozitë, sepse ndryshojnë raportet dhe mandej ndryshojnë qëndrimet dhe një pjesë e njerëzve mund të mos ta marrin mandej seriozisht. Kjo është problemi i bërjes së politikë kur je fytyrë publike. Por si do të shoft, normalisht ai nuk mund ta publikoj, sepse është kërkuar nga partnerët tanë që mos të publikohet, që mos të dëmtohet asnjë rapal. Pra po flasim këtë rast Serbia dhe Kosova, që në momentin që zoton të dyja palët, atëherë ajo do të shpaloset për publikun, po atëherë do të jetë shumë vonë, sepse ajo është vetëm atë akt i kryer. Po si do të thotë, mendoj që opozita nuk ka shumë të drejtë në këtë rast, për shkak sepse një pjesë e opozitës është ata që e kanë nënshkruar pikërisht asociacionin apo parimet bazë të këtij asociacioni, dhe është marrëveshje ndërkombëtare e vitit 2013, por aty nuk ka draft statut. Dhe draft statutin i bie që ta bëj pikërisht Zoti Kurti, i cili e ka kundërshtuar me mish të me shpirt. Prandaj tash do të jetë më shumë një sfidë morale për Zotin Kurti se sa një sfidë ligjore për shtetin e Kosovës. Por si do të qoftë, unë mendoj që në këtë do të parë vetëm në nivel shtetëror. Pra nëse Kosova arrin që të fitojë në këmbim të asociacionit, minimumi është njohja nga 5 vendet e BE-s, sepse kjo mandej hap rrugën ligjore për integrim edhe në BE edhe në NATO. Apo ndikon fushata elektorale në Serbi, sepse jemi përpara zgjedhjeve ndaj 17 dhjetor në gjithë këtë situatën mes Kosovës dhe Serbisë, në gjithë situatën e rajonit tonë, në dialogun, nëse mund të ketë mund ta quajmë dialog në thonjza, atë çfarë po zhvillohet, pra ka ndikim gjithë kjo fushatë? Do të ketë ndikim, sidomos në, po themi, në një farë lloj sqarimin e një kalendari, sepse në një kalendar nuk e kemi, që çka do ndodhë deri në dhjetor. Tash, bara do t'i bije më shumë palës kosovare që ta
pranoj këtë statut, po themi nuk është draft, mo, po vrejhet, këtë statut që se si do ta implementoj. Kjo do tjetë ajo sfida më e madhe, nësa Serbia i bëri zgjedhje parakoshme me vetëm qëllim që ajo në farë mënyre ta shty vendimin për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit dhe të Brukselit. Por nuk mund të ikë as Serbia kësaj çështje. Unë mendoj që kjo do të reflektoj edhe në Kosovë, sepse tash qeveria do të hezitoj ta zbatoj për një periudhë më të shkurtër, sepse e pret se çfarë po ndodh edhe në Serbi. Pra do të jetë në farë mënyre andej dhe këndej do të shtyhemi, por kjo mbaret edhe nga ndërmjetësuesi se sa janë serioz. Nëse ata Kosovës që afrojnë njohen nga 5 vendet e BE-s, atëherë nuk ka rëndësi fare se çfarë lëvizje do të bëjë Serbia. E kuptoj, por nuk di, është folur për zgjedhjen në territorin e Kosovës? Është partikuluar kjo tezë apo jo? Nuk është artikuluar drejt për drejt, por nga ajo që ka këm kuptuar nga kryeministri që ka pasur një takim me këshillin e vetëvendosjes, ai ka kërkuar në farë mënyre mes rreshtave që të riaktivizohen të gjitha njësitë, të riaktivizohen aktivistët, që të shikojnë figurat e arshme që mund të jenë në pozita, pra kjo është një farë mënyre fillimi i kërkimit të një shkasi për të arsituar shkakun, që i bie nëse nuk shkon asgjë mirë, atëherë mund të kemi zgjedhje edhe në Kosovë, nëse jo këtë vetë vitin e ardhshëm. Nëse kuptohet shkon gjithçka keq në dialog dhe mund të mos kemi ndonjë mirë kuptim me partnerët. Jo, në fakt pyetja ime është tjetër, më pëlqeu shumë argumenti, prandaj u lash ta përfundonë, sepse ishte më shumë interes kjo që that për që lëvizjeve vendose ka nisur aktivizimin e strukturave. Por pyetja ime në fakt ishte zgjedhjet e Serbisë apo fliten që të bëhen në territorin e Kosovës ato katër komuna ku janë bërë historikisht. Pra, ka zëra në Serbi që artikulojnë këtë gjë? Jo ka zëra, po e kanë kërkuar drejtori për Kosovë dhe Metui, si që quajnë ata, zoti Petković, ka kërkuar nga OSB-ja që të organizojë zgjedhje, jo vetëm në veri, por në tërë teritorin e Kosovës ku ka pakit serbe. Dhe kështu që kjo do tjetë prap një sfid e radhës për qeverinë e Kosovës, se a do t'i lejoj të mbanë këto zgjedhje. Nëse nuk i lejon, mund të humpim shansin që timojmë zgjedhjet në veri. Nëse i lejon, do tjetë një flakaresh për qeverin Kurti, për jo për shtetin e Kosovës, sepse kjo mbarë se çfarë kompromisi mund të arrim. Pra nëse sërbët pranojnë që të marrin zgjedhje, që të marrin pjesë në zgjedhjet e Kosovës, pra dhe do kemi zgjedhje ku sërbët marrin pjesë pa kushte, atëherë ndoshta qeveria Kosovës mund t'i lejoj. Nëse s'ka ndonjë marrëveshje, atëherë nuk ju thonë që do t'i lejoj botën e zgjedhjeve të sërbëve. Pra thonë që qeveria Kurti mund të bëjë kompromis, që zgjedhjet e Serbisë mbahen Kosovë nëse serbët e Kosovës votojnë. Pasaj, pa kushte, pranoj të marrim. Jam dakord, po kjo është pasaj thënimi, lësimi lëshimi territorialitetit, territorit tënd, lëshimi territorit. Jo, si, jam dakord. Po pra po, por në këto kushte ku jemi, ku po flasim për një marrëveshje përfundimtare, të lejosh mbahen zgjedhjet e Serbisë, territorin tënd. Pajtojna me këtë konstatim, po atëherë nuk kish dashur që të bëjmë asociacionin atë që ka thënë zoti Kurti. Po. Pra bijem shumë desh me shumë gjëra, por zgjedhjet serbe në territorin e Kosovës janë mbajtur edhe më herët, mbahen në nënvëzhgimin e OSB-s. Pra janë mbajtur edhe më herët, nuk është që nuk janë mbajtur. Po. Gjatë gjithë qeverisë. Po, por në këtë moment kur jemi në këtë pikë të bisedimeve. Është vërtet që shumë është e vështirë, por nëse arrim një kompromis më të madh, kjo është një dëm më i vogël. Prandaj duhet par atë se çka fitojmë. Pra kërkën varet nga politika qeverisë si e vendosë. Unë përjep opcionet, pra nëse nuk kemi një dakordim me sërbët, atëre normalisht qeveria Kurti nuk besoj që do t'i mbaj. Por në rrethanat qëfare i kemi, nuk besoj që do të mbajnë zgjedhjet sërbe në Kosovë. Në rrethanat qëfare ekzistoj për momentin. E kuptoj, por duke më ndalu të këto 4 komunat, me që jemi të historie zgjedhjeve, u harruan ato, e them disa herë, u harruan, s'po flitët më për zgjedhjet atje. Nuk u harruan, nuk po flitet, sepse qeveria do shaktoj e bën pak, këtu është treguar pak me zhuar, ma mirë mos të flitet për të shkohet në marveshën finale, nëse arrit ajo. Nëse nuk arrit, atër duhet të themi prap të zgjedhjet në veri që t'imbajmë. Mirë po, kjo është edhe kushti Komisionit Evropian në raportin e progresit është potencuar që qeveria Kosovës si ka tash dy obligime, mbajtjen e zgjedhjeve në veri dhe formimin e asociacionit. Kjo është e re, sepse një farë mënyre ushtu edhe një kusht për largimin e masave kufizuese për Kosovën. Pra nuk është harruar, por qëllimisht po lihet ana që mos të bëhet si tim, derisa të gjehet një kompromis për marrëveshjen finale, të paktën kjo nuk është marrëveshje finale, por të paktën për këtë para marrëveshje, nëse mund t'i themi para finale, sepse nuk kemi njohje nga Serbia, pra do të jetë më shumë një marrëveshje ku Kosova do ta zbatoj asociacionin në këmbim të asaj se varet çka ka premtuar Bashkimi Evropian.
E kuptoj, por duke u kthyer njëherë te zgjedhja në Serbi Zotërife, se doja të pyese, po më shpëtoi. Ka pasur lëvizje, tentativa nga Prishtina zyrtare për Partinë Shqiptare Lugin Preshevës, edhe pse i di shumë mirë marrëdhëniet e disa kryetarëve me qeverinë e Prishtinës, me zotin Kurti. Ka pasur tentativa për t'i bashkuar Partinë Shqiptare? Dikur ka pasur është vërtet. Jo flas për këto zgjedhje, për këto zgjedhje ka pasur lëvizje. Edhe për to, edhe është duke pasur, por nuk po arrin ç'ta gjejnë qelsin e suksesit si që ka arritur ish-ministri jashtëm i Republikës së Shqipërisë Gent Sakaj, nëse kujtohet. Po. Ai e pas arritur një marrëveshje ku i ka pajtuar të gjitha panelet të marrin pjesë me një listë në zgjedhjet e reja sërbe parlamentare. Mirë, po këtë aftësi nuk pe ka kryeministri Kurti. Po besoj që ish dashur që të konsultohet me ish-ministrin Sakaj se si e ka arritur ai atë formulë. Mirë, po tash aty janë krijuar shumë konfrontime dhe palët qëndrojnë shumë të fortifikuara në vendimet e veta, por unë mendoj që duhet të jenë më pragmatik edhe në luginë të Preshevës, pavarësisht çka ka potencuar qeveria e Kosovës, ata duhet vetë ta bëjnë zgjidhje, mendoj. Duhet pritur gjithmonë. Për të gjithë shikuesit edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, çfarë do të thotë që shqiptarët janë bashkë luginë Preshevës? Çfarë për si përfshet? Ajo do të thotë që po, ajo do të thotë nëse shkojnë me një listë mund të fitoj deri në tri vende në parlamentin e Serbisë. Që do të ishte një fuqi e vogël, por një zë shumë i madhë. E kuptoj. Zotë Rifi, ndalemi në fund fare tek ajo pika e fundit, pra kur mund të arrim në zbatimin e gjithsaj, pra ku do luhet akti final i kësaj loje shau mes Kurtit, Vučić, ndërkombëtarve, akti final, kur mendoni që do luhet? Pas zgjedhjeve zgjedhore nuk diskutohet, por kur mund të jetë afati fundit? Unë mendoj që afati fundit mund të jetë mes 6 mujorit të parë të vitit të ardhshëm, që i bie që nga marsi deri në qershor, nëse nuk ka ndonjë zbatim final të marrëveshjes, atëherë marrëveshja nuk do të zbatohet për një periudhë të pacaktuar, sepse duke ditur edhe raportet e marrëdhënieve ndërkombëtare, se si po shkojnë, kemi mbësarojmë për 3 vite, kemi 2 luftra shumë të mëdha që mund të kemë pasoja në gjithë rajonin, jo vetëm në rajon, por edhe në glob, edhe në aspektin financiar. Andaj duke ditur që në Parlamentin Evropian shkon në maj në zgjedhje, Franca është në zgjedhje, SBA do të hyjë në zgjedhje këtë vit, pra që nga qeshore tutje fillon atje veç përgatitja e kampanjës për zgjedhjet presidenciale, dhe kështu që do të jetë një garë ngushtë me kohën. Kush edhe zakonisht fituesi më i madh do të jetë ai që do të shpëtojë këtë marrëveshje. Ajo është pikërisht Serbia. E kujtoj, po roli, nuk si po duke marrëdhënie tashmë mes Kurtit dhe Ramës. Rama tha që ne përshëndesim, e paralajmëruam këtë marrëveshje, jo draftin, statutin e asociacionit. Pra, si janë marrëdhëniet në mes Ramës dhe Kurtit? Marrëdhëniet mes Tiranës dhe Prishtinës janë të mira, por midis dy individëve? Vërtet, nëse shikojmë mes dy kryeministrave, raportet janë aty ku kanë qenë, fare, zero. Pra, nuk ka përparim, sepse nuk ka komunikim normal. Desa nuk kemi komunikim normal, jo batuta në mes rrjeteve sociale apo medjave, unë mendoj që ata po luajnë një lojë të pakuptim, duke dëmtuar interesat e të dyja vendeve. Sepse në fund të ditës duhet parë, në momentin që po kalon globi, ne duhet ta kemi një politikë të unifikuar kombëtare për secilën çështje që e prek politikën e jashtme. E për fatkeq, ne nuk e kemi. Zoti detyror Arifi, shumë faleminderit. Kënaqësi të bisedoja me ju, ju uroj një fundjavë sa më të mbar. Ju falenderoj, kënaqësi gjithashtu edhe juve.